Dojmë u këthy videove e thamë edhe në fillim të këti emisioni. Agon Miftari është regjisor që njohim gjithë mirë, bo në këto ditë karantine, para do ditësh ka nisë me i publiku këto video fantastike. Dhe gjënin një petinë. Parketi ma kam qef me dojnë shesh në korëz me këshyrë se me shkune për diskotekat. Pa faiki që pa tek njerë që shkojnë, që shkojnë, thasha në beset s'ta prishit. Kër jena shku atit e dera, një ljët e gotë 3 metra, fa ju dëzban me hi. Thash, pse s'pa pa i kanadi me hi, thase që që shenë e vesh. Thash, pse që pas ka t'ke që me dresë qëllëzit, ja tha që shpët dëkni. Thash, që mi flak një gjalli këm qitë, prek mi thash, jenë kë qitë kejt, ja tha zban me hi, dhe se te kene se loka. Po kur ka thonë që ashtu më ka si këtë parkingë, e këm këti kryt, e këm këti një arë faiki, faiki që këm të jabë me isharet dhe me më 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 sëngërzat, që këm këti... Më sëngërzat. Gjisht, a vjen qunë me në rriat më. Oke, s'me vazhdoj për ndërpres të flasim njerë, ka idea me i realizu këto video. Agon, mirë dita, përshëndetje. Mirë dita, Robi, përshëndetje. Që shjesë atë, Agon? Mirë shumë që e pash aty. Qëtash ndërkohë dojmë i transmitu dhe disa prej videove tjera që i ke realizu mirë, për thash më stlo me prit në lidhje, sepse i transmitu me dhe në fillim këti emisioni. Agon, regjisor me profesion ti edhe si krejt komuniteti artistik, i keni lonë anash jo me dëshirë këto punë të juja të përdishme mirë, po në një farforme në këto ditë pandemije, prapë se prapë komuniteti artistik është ajqe, po e dëshmon që pa artë nuk ka jetë. Prapë jeni ju ata që po në jepni, po në ngritë një moralin, po në jepni disponim, falëndirë shumë. Ska, përse, edhe neve si hortikulturë në kanë zonë pa pregadit këtë situatë. Kanë dohë që shumë artistë atjenë të angazhumë në për projekte në ndryshme. Okay. Unë kam pas fillu një shfaqin në Gjilan, një komedit radhës, po që edhe kjo situatë do dashë me ndërprej, ndërkohë përmonohemi me këto sanë tjera që i kemi në dispozicion me majtë naltë moralin dhe disponimin e miqve tonë që i kemi në rrjetet sociale. Oke, okay, këtë personazhi Besit më ka pëlqyer ndoshta ma shumë se sepse i ke disa personazhe në këto videot e shkurtra që po i realizon. Ka erdhë si ide, themi, a ke fillu rasisht, mande i ke vazhdu, jenë pëlqyer, a qysh ndodhi? Krejt rasisht të provu se kishim kohë në atë javën e parë dhe dytë me instalu aplikacione që si këne pas më erë. Edhe të i pa filtera, të më asocu në personajët ndryshme, i pa ona fillimisht një 3 video edhe kur i lansova e pash reagimin e njerëzve edhe urimet e tyne, falim derit që përna ma në disponimin në të kohë të fështira, si do mos me këtë situatë përveç kësaj karantine dhe këti virusit, ju shtu mande edhe shumë një farë presioni prej politikës deshte, një farë imponimi në për televizion edhe në për jetës sociali i politikës, gjashtë që menaj që është pak e teprume, dhe gjushtë si jemi pështetë si qytetarë për muri, nuk po kemi që shme i këfort, edhe me thonë drejtën politikave televizive për mungon pak është arktimi, menaj që ka shumë emisione ndryshme që mujnë me u transmitu në këtë kohë në njërë që njerës me përjetu të pak të në maletë që disponim. Okay. E kështu që kur e pash reagimin e tirë, thash ok, atëherë sot është kjo karantinë, unë përbashdoj që shtu me që e ka që të rezultat të njerës, edhe përbën njerës për të pak të në për një moment caktu me harru pandeminë edhe këto kohë në të fështira. Mandej, që shtu shku në të zhvillu këto personaje. Shkojma shkurtimisht edhe një tjetër video të shkurt me personajin e Besit, hajde. Da palec janë të mirë, da palec lipin e të ftyra mja o zhagit. Dola me bleni kësa super zogit, se më kanë tha zërt, kër një palec tha këthën shpesë se ki kohën. Thash, lem vest një sup ku me ble, për të thonë, a ma bëke, jak i më këthi në shpe, jak i në më qelë gjak, që të. Oke, okay, kjo, s'ka nevoj me zgjatë ma shumë. Shumë e mirë. Agon, këto loj barcoleta, këto loj rëfim, është themi, janë që i ke ditë prej kosh, apo tash të fundi kë kërku, i ke gjithë, edhe i ke realizu si video? Disa jënë të aty pra atyshme, okay. disa si me thonë vim pa kohë me menu për se cimë personaj një kohë shumë të shkurt, me thonë një 3-4 minuta për asim me gjeru një video, po tash kjo përbët gjithmonë ma letë për shkak që
jo vetëm unë, po edhe ata që ata miqë që pindjekin këto story kanë nisë minjoft këto personazhe, e din tashmë çka bën Besi, çka bën për parimi, çka bën Lerimi, çka është e tyne, çka jo, kanë fillu më u definu. Për parimi është një Mitrovica Li që është nostalgjik i kujton dosane që njerëzve që kanë haru që dikur jënë konë publike. Okay. Jënë personazhe me fjallë tjera që se cilin njetë e ka taku një herë. Po, të pak. Që dojmë ndëgju për pa... Në një ditë... Vesh pak. Pse virusi është prenda shumë ma tepër të pojnë qeter se të Gjakovart? A, Gjakovart, ja. Ju ka rëdzen astriti. Hot dorën, merët dorën, kap më dorën, zgatët dorën, qëket dorën, që dorën më zbesofsh, shtima dorën, ne dorën nuk ka hajgare, bësa. Okej, okay, kë personazhi Gjakovarit, apo? Po, më duke që krej që një gjasht. Veç pak, isha të e lypo në një... Au, oh, pas kanë... Që pas në maru një mahal. Për tekstet kong dhe poezia dhe për... në zhanrët muzikës, të me thonë, sefte aty kanë zbarku krejt zhanrët. Për shamu që e konga Ajshë, kur pa dole asë s'ka pas asë Macedoni. Hajtë mori fash, një farvaktin e jemi dash, dhe me kjën dash ta dikur, po mo jo, zdita, se kjo të ndonë, tash me tjetër kanë kur banë që të ketë shpirtën ma fladit. E, fenomenole, asa... Ai ke rujnë telefon, pse nuk i publikon YouTube, që me, ose edhe në Instagram, po nuk i ki shumicën, agon? Po, është... Shumë vetë më kanë shkrujt, pse s'po bëndi qka ma shumë, si... që ishte edhe propozimi jëtë në YouTube ose diçka, po të pak të në tashvish kanë fillu me ditë që në story edhe në highlights të Instagramit janë këto dhe ruhën, deri sa të gjinët në ashtë anaj medium tjetër ose në ide ma e mirë që me u shpënda ma shumë të ma shumë njerës. Okay. E veçanta është që se cili personazh jep i një treve caktume edhe se cili është krenar për zonën e vetë, e pa të pirë në gjendje me folë për Mitrovicën gjatë edhe për nostalgjin sene që kanë pojnë me Mitrovic. Në bazë të komenteve, cili është personajë që pëlqejet mësë shumë ti? Besi. Është Besi, se në fakt edhe mu Besi po më pëlqejet mësë shumë ti, o Besi tipik shqiptar që gjithë mund përvundon të i... Në varët se cili ka një personajë preferum, okay. Këta personajët din, ose karaktere, për thonë skicat karaktereve, din edhe me të pëlqy edhe me të shku nervat njëjtën kohë. Okej. Okay. Për shkak të asaj natyre logjike që kanë, po dikush e ka dikon preferum, dikush thotë ja, sonë ndoj këta se më plas mbar. A ka edhe çasi komentesh, a? Dikush që e pëlqen shumë një personazh, ta pëlqen një personazh tjetër, po. Ajo shije, ç'është shije tek e fundit. Po. Mirë, agon tash pas realizimit të 2, 4, 6 personazhe. Jënë gogja shumë, komedian me bagazhe dhe po Sevdaira Dugoshin e di që ka shumë karaktere, po nuk ka shumë vedatin do shtaj stupca ti në një anë një regjisor që aty dikon cilësh, po me gjitha to nuk i aktora. Po? Tina me ta. Nuk kam pas në i farë përvoj shumë si aktor, gjithmonë kam dash me nejtë regjisor edhe mrapa perdeve. Okay. Po shoqnona shumë me aktor, studiojmë, analizojmë karaktere, tipe të ndryshme. Në këto rrethana, me që na u pamundsu me ushtru zanatin e regjisorit, zanatin primar. Okay. Dola pak edhe ka këtë rini, shpesoj që aktor të koleg nuk kujtojnë që ja u marrë bukë. Ja, buk ka për krejt, vesh me i dhonë pak, me punu pak. Nëse ti si regjisor i ki 6 karaktere, atër aktori i shdoshtë asë mos me diskutu këtë falë mua beti. Agon, mos me të marrë shumë ko, për gjithë shikuesit, njërë që mos me i transmitu krejt video se jënë edhe disa që nuk jenë për me u transmitu në televizion, jënë të lezeshme me indëgju të shpia. Keni në Instagram, shikojni, Agon Myftari.
edhe bëjni follow, edhe keni video që besoj Agoni nuk do të ndalet edhe në ditët në vazhdim. Agon, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve shumë. Që po dajte energji. Mendoj që është shumë e rëndësishme këtë kohë me majt moralin alt, me majt disponimin, edhe neve si artist më shumë ngashta në ue, përdora fjalën artist për vetën. Po, artist. Neve në takon në rrallë të parë me bo diçka në këtë drejtim të argëtimit edhe të majtjes disponimit njerëzve, se mendoj që shëndeti mendor është pa që i rëndësishëm saj fizik edhe merni vitamina ma shumë, rrini shpi edhe marni një një tjetrin të disponush. Agon, a ta jap një lajmë që ndoshtë edhe, është, jo ndoshtë, lajmë i mirë është për tyke? Po. A diri sa ti po flisje, fix 1000 followers i ki ma shumë se sa i pate kure filluam këtë biset. Ha, va. Unë për ndryshe e kom pas të mbyllën si, e kom pas privat, digun janë 1000 followers me shëshni cilë të veqin një, ata që si kom njoftë, si kom pranu, vonë mas i fillova mi po këto video, dikush ta i dush me qelë se s'po mu i mi shpërndat e tje, edhe me njeru dy fishu tash, hynat e këta, hynat e celebrities. Okay. Ja, faleminderit shumë. Këtu e ki 2460 dhe nese, fotografova në momentin kërë e fillum biseden, edhe tash e ki 3464. Unë me matematikë jam i dop, po e kaloj më shumë se në mishkoj, 3700. Tash kjo po më obligon rob me vazhdu me boksi. Si pa ndëgjon. Si me marr pak më seriozisht këtu. Jo, nëse se nuk është tjera por, zakonisht këdo që e kyçim i tregojmë këto faqet e ty në mirë, po nëse nuk ishe me u pëlqy, s'ta bën follow se kanë për obligim. Kështu që tregon që ve u pëlqen puna që po bën. Agon, uroj ta të kalojmë këtë pandemi, të uroj punë barë, vazhdo. Gjithashtu dhe ju vetë një, shpesë që jemi shumë shpejt për kafin. Kismet, shëndet, qa, dëngë.